Jena bindur fare për zotin Kornasheviç. Ua! Thash, Angelo 10 do të gjimirin dhe gënë Angelo. Dëgjo, këtu do të thush ti. Ina që dali, duhet futet Stelina në lojë. E kupton, ti thot ti e poshtra kjo që je katra e pesta e nonta, vlla, se do të e premte nesër. Se Lornës, Lornës t'i bi kjo, futëm dhe unë, ajo t'i bi Inës, o vlla, se Ina në gjumë. E të tash merret të shtunën, të shohemi, edhe mos të flasim asnjë. Unë dhe kjo, asnjë kështu. Mëngjesi. Që mendimi ke? Të si në ekzistojmë, kupton? Se Se nesër kemi edhe konferencën. Jo nesër, pas nesër, të shtunën, ditën e prajmit. Nesër më, që ditën e prajmit. Nesër është konferenca. Po, nesër. Të gjën që po them unë. Pa vlera ma të bëjmë konferencën nesër është më e rëndësishme kjo. Po. Stelinën nesër në mëngjes, kafe. Se bën. A, mirë në rregull, okej. Ta maj këtu pra. Se bën, thot, po mësove si ta bëj. Ça, ça? Po do t'i bi Ina se o robo. Ina në gjumë. Ja thash, erdi aty, thash, o Stelina, o Stelina, ça gabimi fatal ke bërë ti që i ke thënë, po, hajde bëjmë takimin. Ç'të duhet ty të bësh takim me atë, me ajo nominim? Se ajo thotë unë jam sqaru, ajo në publik del dhe unë me Stelinën jam sqaruar, e thirra, i thash. Mos janë sqaru. Qënë si ka, pse ja jep kjo shansin, mundësin tulet ajo dhe të sqaroj, thoj, unë kam ndjenja për atë, plasi edhe. Jo pra fare s'ishte dash, të ja, s'ishte dash ajo. Ajo duhet kishte bërë çdo lojë të mundshme, jo Ina dhe Kejsi. Atëherë ta lejmë. Jo, Pa du ta sulmoj. S'po them të bëj mua be. Jo, ndihet keq sa herë që i shef bashkë. Të sulmoj ajo mërë, konferencë, se ka me ça e sulmon, ka me takimin. Po puna është që, o Miri, nuk është Stelina. Stelina fillon të sulmon ty, se unë kur kam qenë me Kejsin, po jo pra hiqe Kejsin nga vetja jote. Sulmon ato të dy. Ajo e kthe e rrotulloi sëri nga vetja vetë o burr. Të do për vete pra. Është ego femërore o burr. Ç'të bëjmë tash? A. Tash do për vete. Emocionin mes. Nuk e Se do e do për vete më. Ne na duket sikur ka kalu 2 muaj që kur kanë ardhur ata, po për atë emocionalisht po 2 javë janë. O Angelo, po ja ja ka fytyrën Kejsi Stelinës. Po pra, po të errën sytë më. Pse ja ka ashtu fytyrën? A kjo. Çe i ka bë fytyrës? Ose gjë. Okej, nuk marr vesh nga dashuria, sorry guys. Ore ajo këtu te ky vend ku kanë hy është në rregull. Puna është që ajo ka pas halle jashtë. Dhe këtu brenda ajo duhet ta sulmoj dyshen. Ti thot publikut, kjo është e keqja vlla. Kjo ka hy. Kjo u puth se ka shok, tu shfrytëzoi rastin, erdhi këtu që të shpëtoj e puth për sy e faqe. Kjo pra si është sistemi i treshës o vlla, se nuk dëgjon, se s'jam femër. Më kupton? Pra ideja është kokë më kokë. Po. Se ne si bim dot tash Inës, si ti bim Inës ne? Se na del jo, gomari. Po na del ai. Ne i bim vetëm Kejsit. O vlla, po pra, vjen Magjari para o vlla. Po.